Ne kemi bo shumë punë, por nuk kemi zidhë një problem, që ne mund të zidhim. Mund të zidhim sot. E ky problem është menaxhimi mbetjeve në plazhin e Shëngjinit, i cili do tjetë ndryshe gjatë këti sezonit turistik. Njësit e shërbimit do t'i ndajnë vetë mbeturinat që në burim, dhe si përmarja e pastrimit do t'i marë pranë gjithdo subjekti. Ky plan i ri në menaxhimin e mbetjeve u prezentua nga kryetari i bashkisë Pieri Ndreu gjatë një takimi me operatorët turistik. Çdo supermarket, çdo restorant, çdo hoteleri, çdo njësi tjetër shërbimi, beach bar e kodi unë, duhet që të marë qeset dhe t'i ndajmë burim. Si pas Ndreut, kjo është një standard që lecon biznesin dhe ullë kostot e pagesës në landfill për bashkin. Kjo është një standard që ju shërben ju, se një para ju lecon nga një pjesë madhe e këtyre, por nga ana tjetër ne nuk e zarojmë pagesat në landfill, sepse ka një problem. Gjithë të materialet e riciklueshme shkojnë në landfill dhe në tonazh ne e zarojmë fondin në shtator. Brenda një kohe të shpejtë në Shëngjin do të rivihen në funksione dhe kamerat e sigurisë të cilat janë të vendosura në disa zona, çka do të ndihmojë bashkinë për të identifikuar ndotësit e mjedisit e për të marrë masa ndaj tyre.